Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Lucernë dhe jap mësim online në matematikë. E kem ditën e mërkurë 7 prill dhe jem të ligjet logaritmike. Po dalim të ligji 5 logaritmik nëse dojmë në rru bazën, e kemë së shembul e kemë një kemë logaritmin me bazën, po thëmë me bazën 4 nga vlera, që në vlerë, mundë me morë 6.4. Po dojmë me nxerë, do të të kemi logaritmin me bazë 4 nga 64. Dhe po dojmë me nëru bazën, nuk po dojmë me kalkulu, nuk po dojmë me gjithë zgjidhen me bazën 4, po dojmë me nëru bazën. Këtë rast të përdorim këtë formule në past, dhe shkrujmë të logaritmë, barazi, e kemë këtu logaritmin me bazën 4, pjestu për 64, dhe na përdojmë më nëru bazën në, e këtu, përdojmë më nëzirë logaritmin nga 64, po me tjetër bazën, me bazën 2. Këtë ras, na e marim vlerë, e marim këtë ekspresionin tonë, por janë rrujmë bazën duke e nda me, duke e pjestu për logaritmin me bazën e njëta, me bazën 4, nga 2. Ja, në këtë mënyrë na nërrujmë bazën. Ja, mundë me vërtetu këtë, a është kjo korekta jo? Logaritmin me bazën 4 nga 64 i bënë nësa, dhe me funa 4 shën në fuqi për me rezultu në 64, ha? Nësa du të nga me fut 4-shën në fuqi, ja, këto, për me dalë në 64, në fuqi në 3. Sepse 4, herë 4, herë 4, është 64. Shumë të 3. Këto për funi, logaritmi me basë 4, a du të me rezultu në 2. Sa du të me qenë në këtë rast? E bjen, 4 në fuqinë e sa rezultën në 2? 4 në fuqinë e 1 pjestu për 2. Edhe shumë të 3 pjestu për 1 pjestu për 2. Sa është 3 pjestu për 1 pjestu për 2? Êshtë barazi me 3 herë 2 pjestu për 1 për 1. Apo thjeshtë 6. A 3 pjestu për 0.5 është 6. Mirë. Po këto logaritme me bazë 2 nga 64. So, nësa rezultana, 2 në fuqinë e sa është 64. 2 në fuqinë e 6, sepse 2 herë 2 herë 2. Herë 2 herë 2 herë 2, ha? Këtu kemë 4. 4. 4. 16, 16 herë 4, 64. Është njëjtë. Ja, edhe këtu, do thotë, edhe këtu kem si rezultat 6. Ja, edhe këtu po shohim, është korrekt. Në leksionin e ardhshëm do të më pasem nga rrjedh që ligji pasta po va, kjo regull e pas të logaritmike.